Vdekja e një foshnje e 6 javshe vetëm disa orë pas një ceremonie pagëzimi në Rumani ka detyruar një kryepeshkop ortodoks atje të pohoj se rituale të tilla duhen rishikuar për të shmangur tragjedi të mëtejshme. Fëmia vdiq nga ataku kardiak pasi ishte zhytur 3 herë në ujin e shenjt. Ai pati një vdekje të dhunshme dhe rezultatet e autopsisë treguan se mushkëriti ishin mbushur me lëng. Rreth 60.000 persona kanë firmosur deri më tani një peticion ku kërkohet ndryshimi i këtij rituali. Kryepeshkopi Kalinik është kleriku më i lartë që e mbështeti këtë ide. Ai tha për mediat vendase se beson që praktika e zhytjes së bebeve në ujë duhet të rishikuar me qëllimin të shmangin aksidente të padëshiruara. Prokurorët vendas kanë nisur një hetim për vrasje nga pakujdesia ndaj priftit që kreu pagëzimin në qytetin verilindor të Rumanisë. Nëse vdekja e kësaj foshnje, thot BBC, do të arritë të çojë drejt reformimit të ritualeve të pagëzimit, atëherë ajo mund të shkaktojë edhe përçarje të mëdha brenda kishës ortodokse rumune, disa figura të së cilës e kundërshtojnë me forcë këtë ndryshim.